Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshiruesit, mëshirëplotit. Falënderimet qofshin për Allahun, salavatet dhe selamet më të përzemërta qofshin mbi vulin e profetëve Muhammed Mustafa alayhi salam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbarë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit, ku e lutim madhurinë Allah të na bëjë prej tyre. Të dashur televizionist, ndjekës të kanalit Peace TV, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi së bashku në ciklin e emisioneve Fjala që udhëzon. Sot do të ndalemi me një tjetër fjalë të dërguarit të Zotit alayhi salatu vesselam, në një tjetër fjalë e cila udhëzon për në të mira. Një prej shokëve të profetit alayhi salatu vesselam, Abdullah ibn Bishr radhiyallahu anhu, tregon dhe thot: vjen një person tek i dërguari i Zotit. Dhe gjithmonë, domethënë, kur themi që vjen, do të thotë që personi i cili transmeton ndodhet aty vetë, është protagonist i kësaj ngjarje dhe përjeton ardhjen. Sepse në gjuhën tonë shqipe domethënë stonon pak keq, vjen, thuase edhe ne ndodhemi aty. Ne mundsoj Zoti që të jemi me të dërguarin e Zotit në xhennet. Vjen një person tek i dërguari i Zotit alayhi salatu vesselam dhe i thot: o i dërguari i Allahut, dispozitat e fesë janë të shumta. Dispozitat e fesë qad kathurat alayya, pra më duken të shumta. Febabun atamassaku bih, febabun jami atamassaku bih. Tregon mua një vepër gjithë përfshirëse, e cila pas cilës unë duhet kapem fort. I thot profeti alayhi salatu vesselam: la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Të mos thahet kur gjua jote, pra të jetë e njomë vazhdimisht me përmendjen e Allahut. Gjua jote le të jetë e njomë vazhdimisht me përmendjen e Allahut. Rikthehemi tek pjesa e parë e hadithit. Pyetja konkrete. Dispozitat e fesë janë të shumta, ose më janë ngarkuar. Tregon për diçka me të cilën do të kapem fort, ose fokusi im kryesor duhet jetë tek ajo. E para, afton ose a pyet sahabiu, në rastin konkret, a pyet sahabiu se janë të shumta dhe unë tani të praktikoj të zbatoj njërin prej tyre. Pra, a kemi në Islam që të bëj njërin prej tyre se nuk i bëj të gjitha? A ka mundësi që Zoti i Gjithësisë të na ketë obliguar ne me dispozita të ndryshme të fesë së Tij dhe të mos kemi mundësi t'i bëjmë? Ne kemi mundësi t'i veprojmë të gjitha, pa na ka urdhëruar domethënë t'i veprojmë ato. Ndërkohë që sahabiu nuk po diskuton pjesën e zbatimit, po diskuton pjesën e fokusit, se ku duhet fokusohen. Pra tregon një diçka gjithëpërfshirëse. Tregon diçka gjithëpërfshirëse. Fokusi im ku duhet jetë. Nuk po diskuton, mos mendoj dikush se sahabiu tani po thot: tregon mua një vepër që ti lë këto të tjerat. Nuk po thot ai se këtë veprën që do më tregosh ti mua, unë do praktis të tjerat. Nuk do falem, nuk do agjeroj, nuk do bëj haxhin, nuk do jap zakatin, nuk do jap sadaka, nuk do i përshëndes të tjerët, nuk do qëndroj me njerëzit, nuk do ndihmoj nevojtarin, nuk do e pres mikun. E gjërat kësaj natyre nga veprat e shumta të Islamit. Nuk do jem një kontribues i mirë në shoqëri, nuk do jem një ndërtues i mirëfillt i shoqërisë, nuk do të jem një familjar i mirë. Jo. Por më nevojitet mua një vepër ku fokusi im kryesor të jetë ajo vepër dhe mundësia për ta praktikuar atë, pra të jetë pak më praktike nga të tjerat. Pra tani profeti alayhi salatu vesselam ty po të fton për në dhikr. Nëse themi, marrim një shembull. Profeti alayhi salatu vesselam thot: namazi i njeriu i cili falet më vete, veçmas, nga namazi i tij i cili falet me xhamat, ka një diferencë për 25 ose 27 fish. Pra ky i cili falet me xhamat, ky ka një diferencë në shpërblim për 25 ose 27 fish. Mi po lind pyetje natyrshëm. Për ta praktikuar dhe për t'ju përmbajtur kësaj vepre, a është e lehtë?
Ndryshe nga dhikri, tek dhikri po thot të jetë i njom, gjuha të jetë vazhdimisht e njom me përmendjen e Allahut, ndryshe nga dhikri. Atëherë që ti përmbahemi kësaj vepre, kërko ka një tjetër angazhim. Angazhimi pra cili duhet të jetë angazhimi i kësaj gjëje, sakrifica në mënyrë të vazhdueshme. Shpërblimi është i madh. Nuk po diskuton kush shpërblimin dhe nuk po themi domethënë se ky shpërblim ose kjo vepër duhet ta nashkaluar sepse ne po bëjmë këtë tjetrën. Jo. Sahabiu po kërkon një vepër ku krahas këtyre veprave të tjera të më ndihmoj që unë t'jem sa më i qetë në vetveten time dhe të fitoj sa më shumë sevape. Kur flasim për vlerën e umres, profeti alayhi salatu wasalam thot, umre nga umre, xhumaja në xhuma, Ramazanin e kështu me radhë, mukaffiratun lima bainihinne idha jtunibatil kabair, janë shlyerëse e gjunaheve të vogla. Mirë po, kur të thuash që do të shkoj në umre, a kërkon një sakrificë? Patjetër, një sakrificë dhe një sakrificë shumë të madhe. A kërkon mund? A kërkon dhe investim material? Të gjitha këto lipsen dhe kërkohen. Ai po thot diçka e cila domethënë e ka mundësinë ta veproj gjithnjë. Ndoshta këtë nuk e ka mundësinë. Jo kushdo e ka mundësinë, luksin sepse dëshira është, po luksin që të shkoj në umre edhe pse gjërat sot janë lehtësuar. Kur flasim për vlerën e haxhit, të gjithë kanë mundësinë vallë të shkojnë në haxh? Kur flasim për zekatin, nuk është zekati për një kategori të caktuar, ndërsa në rastin konkret po flasim domethënë për diçka e cila është gjithë përfshirëse. Shkojnë tek profeti alayhi salatu wasalam një grup prej shtresës së varfër. Dhe të gjithë njerëzit padyshim janë të varfër. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Thot Zoti xhelal xhelal, o ju njerëz, ju jeni nevojtar dhe Allahu është ai i cili nuk ka nevojë për askënd dhe i lavdëruar vazhdimisht. Dhe i thonë, o i dërguari i Allahut, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur, o i dërguari i Zotit, pasanikët e kanë marrë sevapin e tyre. Falen sikurse falemi, agjerojnë sikurse agjerojnë, ata i japin nga pasuria e tyre ndërkohë që nuk kemi çfarë t'japim. Na tregoi i dërguari i Allahut një vepër të cilën ta veprojmë që dhe ne të kemi domethënë vlerë mbi ta. Profeti alayhi salatu wasalam u thot: thoni pas çdo namazi farz 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allahu Akbar, bëjnë 99 në total, dhe plotsojni të 100 me la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kështu vepruan. Pasi kaluan disa ditë, shkuan sërish tek profeti alayhi salatu wasalam dhe i thonë i dërguari i Allahut, tashmë edhe pasanikët po veprojnë sikur se vepruam dhe ne. Profeti alayhi salatu wasalam vuri buzën nga zbuzëqesh, do po çfarë kërkoni tjetër? Pra çfarë do më shumë se sa kaq? Pra të nderuarit e mi, sahabiu pyet për diçka konkrete, pyet për diçka që ty të mundson sevapin, edhe nëse nuk i përket një kategorie të caktuar. Pra, i flet tashmë një fakiri për vlerën e sadakas. Për vlerën e sadakas materiale. Çfarë mund t'japi materialisht kur ai mund të jetë ndër ata njerëz i cili e kërkon, ose nëse ai nuk e kërkon për faktin e tij, nëse ai nuk e kërkon domethënë për vetë dinjitetin e tij, më e pakta domethënë ja kërkon nevoja që të jetë prej atyre që shtrin dorën tek të tjerët. Dhe ti i flet vazhdimisht për vlerën e sadakas monetare. Padyshim që sadakaja nuk është vetëm monetare, po thash vlerën e sadakas monetare. Ndërkohë që këti mund t'i kishin folur, domethënë vlera një kontributi në shoqëri. Ta ndihmosh thot profeti alayhi salatu wasalam dikë për të ngjitur mallin në kafshën e tij,
edhe kjo është sadaka. Ta largosh një të keqe nga rruga, edhe kjo është sadaka. Ti buzëqeshësh tjetrit, ta presësh me buzëqeshje ose ta përcjellësh me buzëqeshje ose të shkëmbesh me të buzëqeshje, edhe kjo është sadaka. Ta përshëndesësh tjetrin me selam dhe ti je ti nisëmtari, ai i cili e përshëndet, edhe kjo është sadaka. Ta vizitosh një të smur, jo sadaka, por një sadaka e cila ka një vlerë jashtëzakonisht të veçantë, sepse profeti alayhi salatu wasalam thotë ai i cili niset për vizitën e një të smuri, nëse e viziton atë në mbrëmje, do të jetë pjesë e lutjeve të melajkeve deri në agim. Dhe nëse e viziton atë në agim, do të jetë pjesë e lutjeve të melajkeve deri në mbrëmje. Pra shikoni se çfarë vlerë të madhe. Edhe kjo është sadaka. Ndërsa ky sahabi po pyet, duke qenë se këto dyert e të mirës, dhe subhanallahu, falënderimi i takon Allahut që dyert e të mirës janë jashtëzakonisht shumëta. Pra, edhe krahasimi midis të mirave dhe të këqijave, pra të mirave të cilat mund t'i veprojmë, me të cilat fitojmë xhenetin dhe fitojmë sevape të panumërta, në krahasim me të këqijat, për të cilave duhet të distancohemi, ka një diferencë jashtëzakonisht të madhe. Madje të këqijat, gjërat të cilat duhet i braktisim dhe t'i lëmë në krahasim me të mirat e shumta të cilat mund të fitojmë sevapin e Allahut subhanahu wa taala, domethënë është një krahasim i cili nuk mund të bëhet fare. Nuk mund të bëhet fare. Janë një pakicë minorancë në maksimum këto. Sahabiu pra e pyet, një mirë në mesin e këtyre gjithë të mirave. Dhe profeti alayhi salatu wasalam, ashtu siç e ka zakon gjithmonë, të jetë zgjidhje për problemet, të jetë melhem, si melhemi, si ilaçi për plagën, të jetë si drita e hënës që orienton në mesin e errësirës, shumë praktik, i jep një përgjigje nga ato përgjigjet që vetëm i dërguari i Zotit alayhi salatu wasalam mund t'i japi kaq precize dhe kaq gjithë përfshirëse, ku gjithse i cili gjen veten dhe i thot, don pra një vepër të tillë, atëherë le të jetë dhikri, përmendja e Allahut subhanahu wa taala, shoqëruese e gjuhës tënde, pra të jetë diçka e pandar. Pra, dikush në punën e tij, dikush në shtëpinë e tij, ore dikush një tjetër po pushon. Dhe ne kemi shembuj dhe histori pafund të njerëzve të cilët e kanë bërë tradit dhikrin, ku i ka sprovuar Allahu me smundje të ndryshme në jetë, i ka sprovuar Allahu me smundje të ndryshme, madje prej tyre të cilët të pavetdijshëm, edhe në gjendje të pavetdijshëm, duke qenë se e ka mësuar gjuhën e tij, e ka mësuar gjuhën që vazhdimisht përmendi Allahun, edhe në atë gjendje, pra i pavetdijshëm, pra nuk din se ndoshta ose nuk reagon ndaj asaj që është përreth tij, por gjuha vazhdon të përmendi Allahun subhanahu wa taala. Pra ka gjë më madhështore, do të shohësh pozitën e Allahut, shif se me çfarë të angazhon. Gjuhën kishe mundësi, domethënë ta mbaje në brendësinë tënde, por ke edhe mundësi, domethënë ta përdorësh për keq, ndërkohë që Zoti po të fton ta përdorësh për mirë. Aisha radhiyallahu anha na ka treguar se ai pejgamberi alayhi salatu wasalam i kërkonte falje Allahut më shumë se 70 herë në ditë, bënte istighfar. E dhikri i dërguarit Zotit ishte i panumër, domethënë nuk nga mëngjesi deri në mbrëmje ishte vazhdimisht në dhikër të Allahut subhanahu wa taala. Sepse ai ishte shembull, nuk i fliste të tjerëve diçka që ai vetë nuk e praktikonte. Zbatonte vetë pa u fliste dhe me gjuhën e tyre të tjerëve. Ndaj që tradita profetike nuk është vetëm ajo që ai i dërguar i Zotit ka thënë, por tradita profetike është ajo që ai ka thënë, ajo që ai ka vepruar, ajo që ai ka miratuar deri dhe me heshtjen e tij, pra aprovim absolut nga i dërguar i Zotit, madje kanë thënë që praktik profetike ose traditë profetike është edhe përzjedhja në jetën e tij. Pra ka gjëra të cilat kanë qenë preferenca të dërguarit Zotit dhe këto ka prej tyre të cilat si koncepti i Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhu, i cili e konceptonte domethënë që
edhe nevoja të cilat i ka bërë pejgamberi alayhis salatu wasalam, pra kanë qenë nevoja fiziologjike ku gjërat të kësaj natyre, edhe ato i ka bërë pjesë të traditës ose të pasimit të traditës së profetit alayhis salatu wasalam. Pra shikoni se çfarë bukurie të jetojsh me të dërguarin e Zotit, se sa praktik. Pra i dërguari i Zotit nuk merret me sahabiun t'i thoj, po pse thua diçka të tillë? E psikologjin arrin ta kuptoj pyetsin dhe din se çfarë kërkon ai. Din se çfarë kërkon. Dhe din se si ja përcjell mesazhin. Argument se domethënë din ta përcjelli mesazhin sakt. Është se pyetsi, pra siç pyetin herën e parë, nuk i drejtohet në herën e dytë dhe t'i thojë që o i dërguar i Zotit, domethënë nuk e kuptova unë këtë pjesë. Nuk e kuptova këtë pjesë. Pra një ditë prej ditësh i dërguar i Zotit përcillet për të, thot gjen një person të stresuar, të brengosur, i cili qëndronte në xhami. Dhe i thot, pra shihej, në pamjen e tij shihej që ishte i stresuar dhe i brengosur. Thot o filan, çfarë të ka lënë këtu në xhami? Pra pse po qëndron kaq gjatë në xhami? Thot o i dërguari i Allahut, hallet, streset dhe brengat. Atë ta mësoj një lutje, thot, nëpërmjet të cilës Allahu subhanahu wa taala do të ta largoj stresin dhe brengën të cilën ti po e përjeton. Thot dhe ja mësoi profeti alayhi salatu wasalam një lutje gjithëpërfshirëse, e cila konstaton në largimin e stresit, të brengave, të halleve, të borxheve, të mundimeve, të angazhimeve të kota. Thot dhe pasi e bëra diçka të tillë, sinqerisht thot nuk e kam ndjer më atë ndjenjën e brengës dhe të stresit. Pra profeti alayhi salatu wasalam është orientues. Tjetri e pyet, ai i përgjigjet, dhe pasi i përgjigjet, domethënë sheh nëse vërtet ka nevojë të sqarohet diçka më tepër apo jo. Pra ka patur shumë raste të tjera kur sahabët të nderuar dhe të gjithë sahabët e profetit janë të nderuar, e kanë pyetur për një pyetje dhe e kanë pasuar me sqarim ose me një pyetje tjetër ku kërkojnë sqarim akoma dhe më shumë sepse nuk kanë arritur ta kuptojnë. Ndërsa në rastin konkret, sahabiu pyet, profeti alayhis salatu wasalam e kupton me 100% atë pyetjen e tij dhe kthen përgjigje. Ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë të këtij emisioni për të trajtuar pikërisht orientimin profetik. Shikues të nderuar, rikthehemi në pjesën e dytë të kësaj teme të ditës së sotme, ku po trajtojmë pikërisht orientimin profetik. Orientimin profetik se si të mund të prodhosh të mira me lehtësi. Të mund të prodhosh të mira me lehtësi. Dhe kjo është një temë vete, sepse dietarët kanë shkruar libra deri dhe voluminoz për të folur për vlerat e dhikrave ose për vlerat e veprave të ndryshme. Siç është libri dietarit të shuar At-Targhib wa At-Tarhib i Imam Mundhiriut, ose siç është libri i cili konstaton në veprat ose dhikret nga mëngjesi deri në mbrëmje Amalul Yawmi wal Layl Ibn Sunni, apo siç është libri i Imam Nesaiut, që është mësuesi i sapo të përmendurit, apo siç është libri El-Adhkar i Imam Nawawiut, që konstaton domethënë në edukatën të cilën duhet të na shoqëroj gjatë gjithë ditës. Profeti alayhis salatu wasalam kur flet, normalisht që dhikri më me vlerë është fjala e Allahut subhanahu wa taala, është Kurani famlart. Kur flet për leximin, këndimin, për sëritjen e Kuranit famlart, ai dërguari i Zotit alayhis salatu wasalam thot: për çdo harf, për çdo shkronjë që lexohet dhe këndohet nga Kurani famlart, Zoti i jep 10 sevape. Nuk them thot se elif lam mim, elif lam mim, elif lam mim ra, elif lam ra, kaf e kështu me radhë. Janë ajete ose iniciale hyerëse në plot 15 sure të Kuranit famlart, ku komentatorët e Kuranit kanë interpretime të ndryshme se çka dashur Allahu xhelle xhelalu të na thojë me këto. Mirë po, se çka dashur Allahu të na thojë, pra që mbetet diçka e pakuptueshme nga pjesa tjetër e ajeteve,
që pas një shpjegimi ose pas një hulumtimi kuptohet se çka dashur Allahu të na përcjell. Dhe Zoti, domethënë pejgamberi alayhis salam na tregon se Zoti nëpërmjet leximit edhe të këtyre të panjohurave, që nuk ja dim realitetin e vërtet, edhe për këto do të shpërblej. Por thot, nuk them se elif lam mim, që lexove diçka të pakuptueshme, i ke 10 sevape, që është hyrje. Por them, elifi ka 10 sevape, lami ka 10 sevape dhe mimi ka 10 sevape. Pra, dhikri më kryesor dhe dhikri me shpërblimet më të mëdha është fjala e Allahut subhanahu wa taala. Ndaj dhe kanë thënë, nëse dëshiron ti flasësh Allahut, ti drejtohesh ti Allahut, falu. Sepse në namaz, pra profeti alayhis salam përcjell një hadith nga Zoti i gjithësisë, ku Zoti thot qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. E kam ndarë namazin midis meje dhe robit tim në 2 pjesë. Pra njëra pjesë për mua, që është pjesa e parë, thot kur thot elhamdulillahi rabbil alamin, falënderimi qoftë Allahut Zotit të botrave, thot Allahu subhanahu wa taala hamadani rabbi abdi, më falënderoi mua, thot robi im. Fa idha qala arrahmanir rahim, kur thoj mëshiruesi mëshirbërës, thot majjadani abdi, më lartësoi mua robi im. Maliki yawmiddin kështu me radhë derisa vjen tek pjesa e dytë e namazit. Pra e ka konsideruar një pjesë të dytë që është pjesa e lutjes, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alehim ghayril maghdubi alehim waladdallin. Udhëzona Zot në rrugën e vërtetë, në rrugën e atyre të cilëve ti je i kënaqur me ta, dhe jo në rrugën e atyre me të cilët ti je i zemëruar dhe kanë bërë hak, domethënë zemërimin tënd. Kjo thot është për robin tim, wali abdi ma sa'al, dhe i jap robit tim çfarë më kërkoi. Pra, ndaj dhe kanë thënë, nëse dëshiron të flasësh Allahut, ti drejtohesh Allahut, falu. Nëse dëshiron të flasë Allahu ty, këndo Kur'an. Këndimin e Kur'anit, pra çfarë është Kur'ani? Kur'ani është fjala e Zotit, e zbritur prej tij, e pandryshueshme, e pakrijuar dhe e pandryshueshme deri në ditën e Kiametit, nëpërmjet këndimit të tij, ne adhurojmë Allahun subhanahu wa taala për çdo harf, siç ka dëshmuar profeti alayhis salam, 10 sevape dhe Zoti ja shumëfishon gjithsej cilit ashtu siç dëshiron Zoti dhe sa dëshiron Allahu subhanahu wa taala. Pra, pjesa e parë e këtij dhikri, sepse profeti alayhis salam nuk e ka përshkruar ose nuk e ka ndarë në këtë hadith, por nuk ka folur më gjatë që thoj se cili është fokusi i këtij dhikri. Pjesa më kryesore e gjithë dhikrit është Kurani famlar. Dikush do thojë me të drejtë, kemi shumë në masat tona dhe kjo është një thirrje për reflektim. Ai i cili nuk din ta këndojë Kuranin në gjuhën në cilën është shpallur, sevapi i tij i vërtet është të sakrifikojë në mësimin e Kuranit famlar. Sevapi i tij i vërtet. Allahu në një hadith të profetit alayhis salam thot, pejgamberi alayhis salam, inna Allaha la yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Zoti lartëson me këtë libër, me Kur'anin famlar, kombe të ndryshme, njerëz të ndryshëm, të cilët e kanë derdhin e tyre Kur'anin famlar, të mësuarin e tij dhe zbatimin e orientimeve dhe udhëzimeve të tij, por me të ata të cilët e braktisin, i kthejnë shpinën, nuk i japin kohën e merituar, dhe Zoti po shtron nëpërmjet këtij libri të tjerë. Zgjidh ti të jesh një prej atyre të cilët lartësohesh tek Allahu subhanahu wa taala. Ka ndodhur një herë që Sulejman ibn Abdul Malik, i cili ka qenë kalifi i kohës, domethënë, teksa bënte tavaf Ka'ben, pa një person rreth të cilit mblidhen të bëhen njerëzit aty në Ka'be për t'i bërë pyetje të ndryshme dhe pyetje, dhe tha, kush është ky? Tha, ky është dietari i Mekës, Ata ibn Abi Rabah. Thot, u afrua dhe ç'të shihte. Rrobat e tij ishin më shumë se sa modeste. Pamja e tij fizike nuk ishte ndonjë pamje hishme, domethënë tërheqëse, thon ndryshe, por edhe në fizikun e tij, por edhe në paraqitjen e tij nuk ishte ndonjë gjë e veçantë që të tërhiqte domethënë shikimin e të tjerëve apo vëmendjen e tyre. Pasi u përshëndet me të, pra pasi e dëgjoi, u përshëndet me të, e pyeti dhe i thot, si e ke arritur këtë grad?
thot me mund dhe sakrificë, e kërkim, e hulumtim në oqeanin e diturive të Allahut, të cilat i ka zbritur në këtë tokë për ne, në fenë e tij, në librin e tij, në sunetin e profetit, plot 30 vite. U thot bijve, shikoni o bijtë e mi, se ku është pushteti i vërtet. Pra ky është pushteti i vërtet. Me çfarë e lartësoi Allahu njeriu në fjalë, por dhe të gjithë ata të cilët ecën rrugës ose ndoqën pikërisht këtë rrugë me Kur'anin famlar. Dhikri më i mirë i mundshëm është Kur'ani famlar. Atë sure të cilën ti e ke memorizuar, edhe pse nuk din ta lexosh dhe ta këndosh Kur'anin në gjuhën e tij origjinale. Ato sure të cilat i ke kënduar, përsëriti me veten. Përsëriti vazhdimisht, sepse ke sevap. Dhikret e veçanta, dhikret të cilat kanë ardhur në kohë të veçanta, si dhikret e namazit. Pra çdo kohë ka dhikrin e vet. Pas përfundimit të namazit është dhikri i vet. Mësohu që të jetë dhikri konkret. Dhikret e posaçme, të cilat janë në kohë të posaçme apo në situata të posaçme. Ndërsa profeti alayhi salatu wasallam në rastin konkret po flet për dhikrin e përgjithshëm. Dhikri i përgjithshëm është ky veç këtij standardit që njeriu ka zgjedhur në jetë. Dhikri i përgjithshëm është angazhimi, pra me çfarë angazhohesh. Si rasti i profetit Musa alayhi salam, i cili i drejtohet Zotit të gjithësisë dhe i thotë: "O Zoti im, mëso më mua një dhikër të veçantë, i cili të jetë për mua personal ndryshe nga njerëzit e tjerë, nëpërmjet të cilit unë do të të kujtoj ty, do të të përmend dhe do të të lutem." I thot Allahu xhelle xhelalu: "O Musa, thuaj la ilaha illallah, dëshmia e shahadetit, çelësi i xhennetit, dhikri më i mirë në mesin e dhikreve." Ashtu siç e ka quajtur profeti alayhi salatu wasalam, afdalu dhikri la ilaha illallah. I thot: "O Zoti im, të gjithë robërit e tu e thonë diçka të tillë." I thot: "O Musa, nëse 7 palqije e toka vendosen në anën e peshores dhe në anën tjetër vendoset kjo fjalë, dëshmia e shahadetit, e cila në shqiptim është shumë e vogël, dije se pesha e kësaj peshon më shumë nga sa u përmend. Madje do të peshojte më shumë edhe po të ishe shumë fishi i këtyre, sepse bart në vetvete, çfarë bart? Gjën më madhështore që është njësimi i Allahut subhanahu wa taala. Pa njësim të Allahut nuk ka xhennet. Pa besu drejt Allahun ashtu siç ka kërkuar prej teje, çfarëdo që të bësh prej veprave të mira nuk ka xhennet. Diferenca, ajo që bën diferencën, është pikërisht shahadeti, është pikërisht monoteizmi, është pikërisht besimi i pastër në Zotin e gjithësisë. Atë ka kërkuar Allahu subhanahu wa taala prej nesh. Ndaj të nderuarit e mi, sahabiu pyet, profeti përgjigjet, por përgjigjet për të na lënë një botë të madhe hulumtimi rreth këtyre mesazheve profetike. Dhikri më kryesor në tërësi është leximi dhe këndimi i Kur'anit famlar. Dhikri më kryesor në veçanti janë dhikret e caktuara të cilat janë përmendur nga profeti alayhi salatu wasalam. Pra ulesh të hash bukë. Dhikr është edhe etika, po dhikr domethënë është lutja e ushqimit. Në lutjen e ushqimit, pra çfarë është më me vlerë në rastin konkret? Që ky person të këndojë surën Fatiha, e supozojmë, apo që ky person të bëj lutjen e ushqimit, Bismillahu ala barakatillah, një ndër lutjet më të përhapura, në emrin e Allahut dhe në bereqetin e Zotit, pra kërkojmë bereqetin e Zotit në këtë ushqim. Normalisht që në rastin konkret na duhet pikërisht kjo. Në përfundimin e ushqimit, çfarë do ishte më e përshtatshme? Këndimi i një sure të Kuranit apo lutja, falënderimi i Allahut subhanahu wa taala për këtë begati? Normalisht ajo që na ka mësuar i dërguari i Zotit alayhi salatu wasalam. Ndaj të nderuarit e mi, të gjitha këto nuk bien ndesh, por siç është thënë, li kulli maqamin maqal wa li kulli zamanin rijal. Çdo pozicion ka dhe artikulimin e tij, ka dhe veprën e tij dhe çdo kohë ka burrat të cilët përfaqësojnë në atë kohë.
E lutim Zotin xhel xhelalu Zot na bëj për atyre të cilët të përkujtojnë vazhdimisht ty, të përkujtojnë me të brendshmën e tyre, me gjuhën e tyre, me gjymtyrët e tyre. Na bëj o Zot për atyre të cilët nëpërmjet veprave vërtetojnë atë çfarë kanë në zemrat e tyre. Të lutem me ty e madhnueshmi Allah, mos na e merr shpirtin vetëm se duke të kujtuar ty, duke të njësuar ty. Na bashko Zot me profetin ton të dashur në xhenetet e larta, në xhenetet Firdaus. Ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.